Our next important verb in Albanian is the verb hip, which means to get on or to climb on. We will conjugate it in the present and future tense as always with some examples. So let's get started. In the present tense, I get on, un hip, I get on, ti hip, you get on, ai or ajo hip, he or she gets on, ne hipim, we get on, ju hipni, you get on, ata or ato hipin, they get on. For example, un hip në autobus çdo mëngjes. I get on the bus every morning. Un hip në autobus çdo mëngjes. Ti hip shkallët me nxitim. You climb or get on the stairs in a hurry. Ti hip shkallët me nxitim. Ata hipin në makinë dhe largohen. They get on the car and leave. Ata hipin në makinë dhe largohen. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will get on. Unë do të hip. I will get on. Ti do të hipësh. You will get on. Ai or ajo do të hip. He or she will get on. Ne do të hipim. We will get on. Ju do të hipni. You will get on. Ata or ato do të hipin. They will get on. For example, unë do të hip në tren nesër në mëngjes. I will get on the train tomorrow morning. Unë do të hip në tren nesër në mëngjes. Ti do të hipësh në biçikletë për herë të parë. You will get on a bike for the first time. Ti do të hipësh në biçikletë për herë të parë. Ne do të hipim te piramida për një kafe. We will get up on the pyramid for a coffee. If you know the pyramid in Tirana, then you know what I'm talking about. You will climb or get up there. Ne do të hipim te piramida për një kafe. Practice paragraph as always. Çdo ditë unë hip në autobus për të shkuar në punë, ndërsa ti hip në biçikletë për të shkuar në shkollë. Every day I get on the bus to go to work while you get on your bike to go to school. Ne hipim shpesh shkallët në vend që të përdorim ashensorin. We often get on or climb the stairs instead of using the elevator. Edhe miqtë tan hipin në makinë herët në mëngjes për të udhëtuar. Our friends also get on the car early in the morning to travel. Nesër do të hip në tren për një udhëtim të shkurtër dhe ti do të hipësh në avion për herë të parë. Tomorrow I will get on the train for a short trip and you will get on a plane for the first time. Ne do të hipim së bashku në mal dhe do të shijojmë pamjen nga maja. We will get on or climb the mountain together and enjoy the view from the top. One more time, this time only in Albanian. Çdo ditë unë hip në autobus për të shkuar në punë, ndërsa ti hip në biçikletë për të shkuar në shkollë. Ne hipim shpesh shkallët në vend që të përdorim ashensorin. Edhe miqtë tan hipin në makinë herët në mëngjes për të udhëtuar. Nesër do të hip në tren për një udhëtim të shkurtër dhe ti do të hipësh në avion për herë të parë. Ne do të hipim së bashku në mal dhe do të shijojmë pamjen nga maja. As always, vocabulary from examples. Autobus, bus, autobus. Shkall, stairs, shkall.
Nxitim, hurry. Nxitim. Makin, car. Makin. Tren, train. Tren. Biciclet, bike. Biciclet. Pun, work. Pun. Szkol, school. Szkol. Ascensor, elevator. Ascensor. Mal, mountain. Mal. And my, top. My. And that's it for the verb hip in our video. If you haven't already, please check out the verb playlist, as verbs are essential to learning Albanian fluently. And if you're serious about becoming fluent in a shorter time with the help of a tutor, please don't hesitate to contact me at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Don't forget to like, subscribe, and comment anything that you might have to add, or if you have any questions about the video, and I will see you in our next video. Stay tuned!